Dhe unë kam një kërkesë për juve. Mos e tako Fatmir Shehollin. Veç mos rre me Fatmir Shehollin, bashkëpunëtorin e Serbisë. Po të na s'ka prokurori. Vetëm dil këtu në foltore edhe thuj nuk takohëm me Fatmir Shehollin, kontribut më të madh për Republikën e Kosovës nuk mund të jetë. Ndërur kryetar, kabinet qeveritar, deputet, ju lutem mos bëni kësi shkëmbime. Asnjë deputet që jemi sot këtu në këtë seancë nuk e kemi lexuar draftin apo propozimin dhe po mbahet një seancë raportimi pa e pas lexuar. Pra, seanca ka me shërbye qetësi ju lutem. Albin Kurtit, si një David Copperfield që është, me shpërnda pelerinën e mashtrimit rreth Zajednicës. Konfrontimet në teren dhe largimin nga marrëveshja me pretekstin se po ruajmë Republikën nga shitja që ja bëni Isa Mustafa Hashim Thaçi, se gjëja Serbia i paska kërkuar neve, që nënkupton i ka lyp Hashim Thaçi në 4 veselin, nuk është e vërtet, se po t'ishte ashtu nuk do t'ishin ata në Hag, ku denuan me dëshmi të inskjonuar edhe nga ministrat ujt. Këto janë taktika tipike komuniste anti-shtet me qëllim të ruajtje status quo, se cilat siç na kanë konfirmuar të gjithë mesht i konvenon veç Vučićit edhe Putinit. Serbia shkon në zgjedhjet parakoshme sepse marrëveshjet dhe drast statusi i peshësh i kanë përmbushur synimet e tyre për defunksionalizimin e zhberën në proces të shtetit të Kosovës. Unë pres që sa po atje të mbarojnë zgjedhjet, të shkoj edhe Kosova në zgjedhje dhe kështu plotësohet mozaiku i përfitimit në kohë edhe çështjet mbesit kështu siç janë, në mënyrë që përfitojnë Putini nga status quo-ja e dakorduar nga 4 shjatë që ulën në tavolinë dhe që asnjëri se ka njohur kur pavarësinë e Kosovës. Duket se milionat e Martin Berishës, aferat korruptive në diplomaci, energji, rezerva tjera, ju kanë blerë dhe juve të vendosjen edhe Albinin me qëllim që me vendime marrëveshje dëmshme të ruani status quo në procesin politik me Serbinë. Pra 3 vjet qeverisje, asnjë njohje për Kosovën, FSK-ja është dëbuar nga Defenderist e 3 dhe është e pambështetur, Kosova në sanksione, kriza ekonomike, inflacion, largim shqiptarëve nga këtu e nga Lugina, ndërkohë që Serbia konsiderohet konstruktive dhe është e përgdhelur. Prandaj në një mozaik të tillë ka qenë e pritur se kjo seancë t'ju shërben juve kryeministër për të thënë edhe një herë se s'ka zarnis atë jam unë kryeministër se për ju moti i shkrijuar. Pra këtu po legjitimohet falimentimi i Kosovës edhe po ndëgjojmë lavdrimet se ky patrioti e shpëtoi vendin nga shitja e paraardhësve të tij në thojza kriminal të uçekes, të cilët tashme i kanë mbyllur në burg të demokracisë atje në Hag për krimet e supozuara gjoja në vitet 99-20. Prandaj siç po shifet, Serbia të ka pritur ty, edhe ka investuar dhe ka punuar për ardhin tuaj në pushtet. Nga kjo çfarë lat kuptohet, dafrit pritet jetë një kombinim i modeleve të atij FESP, që gjitha jo kushtetuese, dhe ka marrë elementet nga statuti i Beogradit, që shkatron karakterin unitar të shtetit të Kosovës. Askund nuk flitet për shtetin e Kosovës. Ky statut vepron në vakum juridik si mos kishte Kosovë fare. Nuk shtrohet çështja kundër kushtetueshmërisë, por edhe të shkallës së distancës së tij nga çdo gjë që e lidh me Kosovën. Sado që ekspertët që i ceket e kanë marrë parasysh rendin kushtetues Kosovës, asnjë organi i Kosovës nuk ka kompetenca ndaj kësaj zajednice. Autonomia serbe që po konsolidohet në territor është e vetmja që nuk do të mund të shpërbehet më nga askush. Kosova dhe organet e saj nuk mund të kenë asnjë kim ndaj saj. Gjykata kushtetuese, nëse gjendet ndonjë modalitet të rregullot deri atje, me që është përjashtuar me aneksin e urit dhe ju ka kaluar bashkimet evropiane apo arbitrazhit,
do jetë dhe do ta jep dritën jeshile për implementim, sepse statusi operon jashtë marrëveshjeve të viteve 2013 dhe 2015 dhe krejt në kundërshtim me aktgjykimin e vitit 2015, për çka thjesht mund ta shpërfill dhe t'i referohet si një situatë e re, që ka krijuar reformatimin që i keni bërë dialogut dhe marrëveshjeve. Ky statut ka statusin e kushtetutës serbe. Për këtë ju po thoni të vërtetën, sepse ori dhe draft statuti e rregullojnë autonominë substanciale për serbet, por edhe për statusin e kishës ortodokse. Pra, kisha serbe do të formalizohet, ashtu që puna e saj të jetë sipas ligjeve të Serbisë, dhe këtë u keni garantuar edhe me planin e Brukselit, edhe me aneksin e orit dhe interpretimin modern evropian. Krejt tjerët kanë marrëveshje dypalëse dhe gjithaj në arritur si marrëveshje dypalëse, kurse ju njët njanshme me ligj, po ja rregulloni edhe statusin zajednicës, edhe kishës dhe asnjë organ shtetëror poste nuk merr pjesë në to. Kur të zbardhen për publikun drafti, do të shohim gjitha këto pa asnjë ekuivoke. Ku e ke marrë gjithë këtë guxim Albin me kry kaq shumë punë për akomodimin e interesave nacionale serbe? Për mua është një pyetje shqetësuese që duhet ta drejtojmë. Përmes këtij dialogimi, Madejn Kurti dhe tjerët, çdo herë më shumë jemi duke ju afruar Serbisë, jo e kundërta. Shqetësim bën fakti se ky ka kaluar në për shumë situata të vështira. Është arrestuar për shkak të aktiviteteve të tij. Është mbajtur në përburgje dhe ka përjetuar tortura që ne i kanë dëshmuar edhe vetë po dhe miqtë e tij. Prandaj, mos lejo dhe kam shumë frikë se mos këto tortura janë edhe mjeti shantazhimit tuaj. Mos i prano kryeministër, sepse ti nuk je fajtor për çka ka ndodhur. Apo mbase je i shantazhuar nga Geni, sepse ti dole hapur në mbrojtje ambasadorit Berisha në aferën Gen. Kryeministër, edhe nëse shantazhohesh nga kjo aferë, mos e prano se do të amnistojmë. Atë kujtohet kur akuzojshë presidentin Thaçi se është duke u shantazhuar nga specialja. Edhe ai sot është në Hag, nuk e pranoi shantazhimin. Kryeministër, ti kur ishe në opozitë na binde se zajednica është e keqe. Prandaj opozita në atë botë nuk e pranoi. Edhe për kundër presionit, ju kujtohet takimi John Kerryt në aeroport, megjithatë nuk e bëm. Prandaj mos i sjell këtë keqe vendit. Draft statusi i Peshës për zajednicën bashkësi dallon nga asociacioni si OEQ, sepse pasia është organizim i ri administrativ territorial i Kosovës. Dhe vetë menaxhimi të cilën ju keni vendosur është në të drejtën ndërkombëtare politikisht interpretohet si dëshirë një grupi etnik për autonomi ose pavarësi brenda një shteti të caktuar. Prandaj, ajo çfarë ju bët, ja hoqet njohjen dhe ndryshimin e kushtetutës si kushte marrëveshjes finale me Serbinë dhe vendoset zajednicën me vetë menaxhim që do të jetë një autonomi territoriale. Pastaj në takimin e Brukselit ju au kriju një dy çengele ty dhe Vučićit, ai me dal pastaj me retorikën mashtruese me thonë se unë nuk e njoh Kosovën e ti me dal me këtë tjetrën se unë nuk e bëj zajednicën. Dyja këto janë tipike për konsum politik dhe elektoral. Edhe një spekulim se u sigurua njohja de facto si kurshzim, siç pretendoni në shkëmbim për modelin e bashkësisë. Po u them se nuk prodhon kurfar siguria fatgjatë dhe kjo qëndron vetëm derisa pala që ka forcën ta ndryshojë atë gjendje. Faktikisht, ajo çfarë ndodh po na njohja formale ka ekzistuar që nga marrëveshja tekniko-ushtarake e Kumanovës. Po ajo çfarë mor obligim Serbia, është pranimi i gjendjes de facto në raport me Kosovën dhe Bashkinë Ndërkombëtare pas implementimit të zajednicës në verzionin e vetë menaxhimit që ja sollës ju Kosovës me paketim 3. Pra, faktikisht është humbje e një tretës territorit e kjo është gjendje faktike që pritet që jeni marrë vesh ta njoh Serbia. Prandaj, shto kësaj edhe pikën 7, e cila pastaj ka rolin e regionalizimit, defunksionalizimit kushtetues dhe institucional dhe humbin e karakterit unitar të shtetit. Kështu që pa njohjen e juar dhe heqjen në Kosovë nga kushtetuta e Serbisë, siç e parashëll artikulli 35, të cilin e keni në aneksin e orit,
për ta hequr, për ta rishqyrtuar, nuk mund të ketë përmbyllet konfliktit politik me Serbinë. Tani e bën letër i lexuar, prandaj bëj thirrje kuvendit, kryesisë së kuvendit, që ta kthej qeverinë në nivelin e përgjegjësisë saj për krejt këto ngjarje të këqija dhe të zeza që po ja sjell shtetësve të Republikës së Kosovës. Ma herët dikush i quajti policin dele dhe juve luan, turp do t'ju vi. Ata janë luanët, ata janë ushtarak që në kanë bot një jemi krenar gjithë këto vitet të ndërtimit të shtetit. Dhe janë ata që mbrojnë kufijën në regjimet demokratike. Veç në mendësin tuaj komuniste e mbrojnë ushtria. Po, Kryeministri, me një adresim të ti. Faleminderit kryetar të nderuar deputet, në takimet që i kemi pasur në Bruksel, presidenti i Serbisë vazhdimisht insiston që e don marrëveshjen e 2013-s dhe 2015-s dhe pikë dhe asgjë më pak se kjo. Pra, po mos të ishin këto dy marrëveshje, nëse do të kishin fshi këto marrëveshje, Bashkimi Evropian do ta sillte atë fare në proces. Unë nuk kam vështirësi në dialogun Bruksel që nuk janë të shkaktuara për këtyre marrëveshje. Sa për sende tjera, absolutisht nuk kam kurfar vështirësi. E para. E dyta, Konventa e Vjenës për ligjin e traktateve, në bazë të saj, ndërmjetësit facilituesit kanë thënë që kemi marrëveshje, edhe pse nuk e kemi nënshkruar. Unë kam insistuar që të nënshkruhet, por janë ata të cilët kanë thënë që në bazë të Konventës së Vjenës për ligjin e traktateve kemi marrëveshje, dhe kjo do të thotë që presidenti i Serbisë ka thënë po, edhe atyre, edhe në takim trilateral, dhe rrjedhimisht këta kanë konstatuar që kemi marrëveshje. Mëtej, edhe ky mos publikimi është i përkohshëm. Sa për mua, unë kam interes që të publikohen të gjitha dokumentet edhe komentet e mia. Por, është zotimi im tek 5 emisarët së bashku në përgatitje të takimit në Bruksel që kam thënë se marr obligimin që si palë të jemi përgjegjshme ndaj kësaj kërkese për një kohë të caktuar. Sa për mua, sonte le të nxjerrin edhe draft statutin edhe komentet që unë i kam dhënë. Dhe krejt në fund, unë nuk e kuptoj deputeti Hysén Berisha qysh në orën e 8 të diskutimit ju vini me fjalim të shkruar prej fillimit. Kjo do thotë që nuk është diskutim. Dhe gjitha këto akuza që mi bët mua, unë mund t'ju përgjigjem vetëm një gjë, se keni bërë akuza shumë të rënda. Unë mund Zoti Berisha, një replik. Dëgjoj kryeministër. Për Fatmir Shollën s'du më marr, ajo është qytetari i lirë Republikës së Kosovës. Nëse ki diçka objeksione, shko bëni pa di dhe futni në burg. Sa është hiç më e keq se si miqë e dërqiqe që keni bashkëpunu për çdo vendim që keni marrë në këtë kuvend. Ajo që apo du me të thonë. Ti emri yt mi përkthy i bjen i bardh. Mi po ti je zi. Edhe nga takimi Brezovicës në 97-ën, deri në ditën e sodit, krejt që ki po këtë vend, për këtë vend janë të zeza. Edhe të zeza kanë me mjetë edhe historia ka me të dëshmu që për të thëmë. A krejt që atë kom thonë, mos bjerë që anajna e kom pas për të mirën e Kosovës, se s'kom qef me të po të rëshit në tratiku të kom për alemur për i kuash. E me qëta asociacion dhije se aty për i ka bjenë, Zajanisë. Ja kësha dhonë fjallën deputet...